Eugene Guza, apo ndryshe Gino, ashtu sikur se i thrasin shokët, është një emër i njohur në voleybollin shqiptar, që do të kujtohet gjithnjë si kampioni i skuadrës së Teutës. Këtu jemi në lagjën numër 5 të qytetit të Durrësit. Pikërisht në këtë vend, Luan Guza, babai i kampionit të Teutës, na rrëfen se si u sulmua djali i tij në mes të errësirës. Jemi në vendin e ngjarjes ku ndodhi me 12 shtator në orën 1 të natës. Dolën djalit tim dhe e goditën që goditja e tij ishte vdekjeprurëse. Për të, por edhe për doktorët. Kur ai kthehet nga puna, grabicit dalin dhe e godasin, e qëllojnë. Me përpjeket e tij vazhdueshme me grabicit nga bërtitrat e djalit ndëgjojmë ne nga drejtaret e shtëpisë tonë. Ktu ka parku makinën, një makinë vjetër, po nuk e di, fati i tij është që grabicit dalin dhe edhe për pak fare para që mund të kesh në xhep. Ktu është sulmuar djali që me thika dhe ende policia nuk e ka zgjidhur. Bon 18 muaj që policia hesht, nuk ka prova, thot, nuk dim se ku të dëgjojmë, por ne vazhdojmë, thot, të presim, po se ku është kjo pritje, se qa presim to, presim të zbi nga qieli, dhe, ose të dali dëshmitari vetë dhe të thot që unë jam, se tjetër gjë, këtu s'ka njëra si gjë prova. Grabicit janë trem, janë largu dhe djali është shtrirë këtu për para, duke i ra telefonit, kur e pam telefonin, gjetëm thirrjen e policisë parë, thirrjen tonë të dytën dhe bërtitrat që dolën nga dritaret. Zbritëm urgjentisht e qumë në spital, nga këtu deri te spitali është 200 metra, e qumë urgjent. Doli vajza në fillim, dhe bërtiti babi tha shpejt e qeka Gino poshtë, sepse ne e kështu i këthërisim Gino shkurt, dhe kur dalë, i kam zbrit shkallët, pastaj me një herë kemi dërguar në spital, duke i vënë rripin të me prit plagën. Në momentin që kemi gjetur djalin, kemi gjetur të mbytur në gjak, dhe kjo tell ka qenë i larë me gjak. Gjithë, por plagët vetëm vetë kofshë si pash, që e lidha, sepse po mande dorën, që po mande plagën me dorë, atë pash dhe tjerat nuk i pash, tjerat i pash në spital, pastaj që ishin në gjoks, në dorë, të ndryshme, plagë të ndryshme. Dhe në kishte më shumë se sa një plagë? Më shumë se sa një plagë. Po, plagët, jo të thella, si profesorët e tjerat, po vetëm aja kofshës ishte e thellë që ato se zbuluan dhe të. Tek sa ngjitemi për në shtëpinë e familjes Guza, Luani tregon brengën që ka përjetuar me humbjen e djalit të tij të vetëm. Në shtëpi na pret nëna e Eugene-it Irma dhe motra e tij, voleybollistja Rosalba. Sa po hym brenda, në ballë të dhomës na pret Eugene-i. Ne bisedoj me prindri dhe motrën e tij për trofet që gjenden në këtë shtëpi dhe karrierën e tij në voleybol. Edhe duket se edhe ai është pjesë e bisedës teksa na vështron nga kjo foto në mur. Nëna Eugene-it Irma na tregon dhomën e tij, e cila është e mbushur me çmime e vlerësime për voleybollistin e Teutës Eugene Guza. Irma ulet e na tregon se çfarë i ka ndodhur djalit të saj. Kisha një djalë të mrekullueshëm. Djalë me vlera të jashtëzakonshme. Djalë me një reputacion të jashtëzakonshëm në shoqëri, në punë, në sport. Një komunikim të adhurueshëm me të gjithë. Një djalë me ëndra të mëdha që po vazhdonte, t'i ndërtonte dhe t'i realizonte me shumë kujdes dhe me forcën e vetë. Po vjen një moment kur djali kthehet nga puna. Dhe në moment që del nga makina, i dalin
dy kriminal ordiner për të marrë një varse Florini. Nga rezistenca që bën djali, këto kriminal e qëllojnë me thikë në kofsh. Pathirja e djalit dëgjohet nga gjithë banorët e zonës dhe zbresin poshtë, qatë shofë, shofë djalin të mbytur në gjakë. Mam, deshëm e mbjellë. Kjo ishte fjala e fundit që më tha djali. Marim djalin në gjendje të kontrollueshme. Edhe në momentin u dha ndihma e parë, i mshoq hoqi rrypin dhe i lidhi plagën për të ndaluar gjatë derdhës. Edhe e çojm në kirurgjin, në urgjencën e kirurgjisë të spitalit të Durrësit. Që për fatin ton të zi, për fatin e djalit të zi. Ne i besuam ke Zoti dhe ke mjekësia, besojmë verbërisht. Ja besuam djalin dy mjekve. I besuam kirurgu Dalip Çela, që kam dot t'i përmen emrin, dhe anestezisit Nuri Qyra. Po të njëtin respekt u shqej dhe për atë njëri, se nuk meritojnë të jenë mjek. E morën djalin, e futën në sal, pas i dollën nga sala, që çdo gjë është e stabilizuar. Për dy orë djalin do t'a merrin në shtëpi, po për më mirë, po e hypin në reanimacion, për një mjekim dhe një kujdes më të specializuar. Po në këtë kohë ju kërkuam mjekve, ju lutem në qoftë se djali ka nevojë për një mjekim më të specializuar, ose për mjekët specialist, ta çojmë djalin në Tiranë, që janë më specialist dhe ka aparatura më të specializuara. Absolutisht nuk ka nevojë, djali është komplet i stabilizuar. Na dhanë nota optimiste, na qetësuan, na lumturuan. Dhe në këtë kohë, djalin e marrin e çojnë në reanimacion, mjekët shkojnë ja fusin gjumit. As nuk e pash më mjekët ke koka e djalit për të ndjekur se si po avanconte djali pas kësaj këtij mjekimi që ju bë si përfaqësor. Shkojmë në sallën e reanimacionit, që ishte dhe ndoqi djalin një infermiere e pa përgatitur profesionalisht. Indiferente, i binte fytyrës së djalit për t'i dalë narkoza. S'ka asgjë, ja po i del narkoza, s'keni pse shqetësojnë, ne këtej. Në një kohë që një imunitor po ndiqte se si po vazhdoshin, që parametrat e djalit jetësor vazhdonin dhe binin. Moj vajzë, shko më i zgjo mjekën. Vazhdonte duke i rënë fytyrës së djalit. Këto janë infermieret, kjo është mjekësia. Që mësolli mu sot, që djalin të mamë muloj dheu, dhe mjekët të rinë të qetë. Shkon pasa e pa që një monitor nuk po funksionon një gjërat ashtu si shduhet, shkon zion mjekun, dhe vjen dhe i them, doktor ti dhe zoti, se e pash që gjërat nuk po më shkonin ashtu si shna u thanë. Mjekët kishin bo një qepje si përfaqësorë të lëkurës. Në këtë kohë, në të njëjtën kohë të duhet kishin bërë ndalimin e gjakderdhjes, sepse ishte qar aorta kryesore. Duhet kishin bllokuar aortën, ato qepën lëkurën. Dhe deri në ato momente filloi të punonin në mënyrë të kundërt, që gjithë këtë gjë që ato vetë krijuan ti mbulonin në mënyrë më të poshtër të gjithë dokumentacionin, me fat që një prokurore e rrethit që ishte dëzhuar atë natë bllokoi gjithë dokumentacionin dhe analizoi ngjarjen, çfarë kishte ndodhur. Po sa timin e prindrit në frymën e fundit, drejtësia e djali 24 vjeç me ëndra për këtë jetë, që për ndërtonte me forcën e vetë dhe me vullnetin e ti, nuk do të ambulojë dhe ju. Ne besojmë dhe shpresojmë. Ke forcat dhe ke forca e këti pushteti, ke forca e kryeministrit të vëndit, ke forca e presidentit, në rallë të par njërzore se janë prindër, pasaj ke forca e pushtetit të tyre. Që gjithë këto që përmonda, që të institucionave të policisë, të drejtësisë, të prokurorisë,
të mos dalin të pa lagur nga këto situata. Të mos qëndrojnë ato vënd e punë, në qovë se janë të pa aft, t'i lëroj vëndit aftit. Në qovë se u mungon profesionalizmi, të punojnë dhe të punojnë ashtu si duhet. Ndërsa Luan Guza, sqaron të gjithë proceset gjyqësore të ndjekura më pas. Si pasoj mos angazhimit plot shtetit të organeve përkatëse të këtij vendi ku jetoj. Prokuroria me drejt e ka hap procesin gjyqësor për mjekët, sepse vrasësit akoma s'dijen. Dhe u bë një gjyq shumë i stërgjatur. Shkoi një vit gjyqi, 7 muaj, plota 7 muaj. Por shpirti, zemra e babait e din se sa vun të dëgjoj gjyqin e djalit të tij. Kur një kohë që e bardha është e bardha, e zezë është e zezë, aty u mbunoshin në të gjitha mënyrat si për me nxjerr të pafajshëm doktorat. Kur një kohë që një plagë e tillë edhe një fëmijë e ka mësuar në shkollë, jo doktori që është i vjetër në të profesion. Por gjithsesi, me provat që sillshin doktorat dhe dëshmitarët që merrnin, gjithmonë rënoheshin doktorat. Rënoheshin vetvete për gabimin e tyre që kishin që kanë bërë djalin. Por trupi gjykues, kur një trup gjykues nuk quhet trup gjykues kur në seancë gjyqësore merr pjesë vetëm një gjykatës. Dhe unë s'po ta quaj trup gjykues, sepse trupi gjykues përbohet të tre vete pak minimale. Dhe gjithmonë në seancat gjyqësore është paraqitur vetëm një gjykatës, Ariane Liçi. Për mendimin tonë dhe shumë të tjerëve, sipas opinioneve që kemi marrë dhe opinioneve që kanë dhënë njerëz të tjerë që kanë dëgjuar gjyqin, që kanë marrë pjesë në gjyq, se vishin shok, miq, dashamirës, plot, është një gjykim fare i padrejt, fare i padrejt. Në një kohë që doli u bë analiza mjekësore, erdhi nga Tirana, urdhi mjekët ligjor, u fajsuan mjekët dhe gjykatësja pa të keq fare thot, sepse e kërkon mbrojtja e doktorëve, do të bëjmë ekspertizë tjetër me mjek specialist dhe gjykatësja pa pik kale thot, të mos ja prishim qefin këtyre, thot, ta bëjmë dhe analizë tjetër. Që këtu fillon ajo mos besimi në ligjit, është mërësisht e pa drejtë. Të dëgjosh laftë të tila në një gjykatë kur ka humbur një djalë 24 vjeçar, e të dëgjosh këto duart në kokë. Në fund fare i dënoi dha dënimin një vit burg, për të dy në një vit burg. Gjykata e apelit ka qenë në shtator e deri tani akoma nuk po hudhet shorti si kur gjyqtarë dhe ta marrë dhe kur dhe caktohet data, po zvarriten. Shpresojmë që kjo gjykat e apelit të mos jenë gjykatës si gjykata e shkallës parë. Sot e kësaj dite, doktorat mirë që janë dënuar një vit burg, ato po punojnë në spital, është frikë sepse dhe marrën jetë tjera njerëzish, si që marën, dhe shpresojmë që organet kompetente të në animojnë dhe këtë rast në drejtsin e djallit tonë. Apeli i një prindi është shumë i fortë, sepse deli nga zemra nga gojnë e prindi që ka humë djallin e ti, i kërkoj organeve kompetente gjithë drejtsis vendit të mundohen, të vejnë dorën zemër dhe të punojnë me mishërim për profesionin që janë kushtuar këti vendi. Të vejnë drejtsin në vend, sepse
punohet në mënyrë rutinë dhe ne na ka ra dhe jemi në atë gratë që të pranojmë çdo llafe dhe na është lindë drejta që të flasim në çfarëdo lloj mënyre, përderisa ne nuk na zgjidhet asnjë drejtë e jona. Përderisa për ne kjo drejtësi nuk po punon për zbardh një ngjarje ordinare, për dy ordinare të rrugëve. Rozalba do të mbaj tashmë veshur fanellën numër 7 të vëllait të saj, sepse ajo do të vazhdoj atë që la në mes Eugene Guza. Rozalba tregon se Eugene më shumë se sa vëllai ishte udhërrëfyesi i saj në karrierën e nisur në volejboll. Të humbësh një vëlla për një motër është një vimbje jashtëzakonshme. Për të humbësh një vëlla si Eugene, ku çdo motër e preferon ta ketë një shembër të tillë, është akoma më jashtëzakonshme. Për mua është një vimbje jashtëzakonshme sepse me të kam pas një relat jashtëzakonisht shumë të mirë, ku mund ta personifikosha si vëlla, shok, prind të dytë, ku shembulli i tij ishte i pari për mua. Për jetën time ai ka vënë një dorë jashtëzakonshme, ku kam arritur deri tani krahas prindërve të mi, por edhe ka qenë një prind i tretë për mua, ku më ka udhëzuar gjithmonë me këshillat e tij, me çdo gjë që ai kishte në dorë për një motër, siç bën një vëlla, por them se ai vllai im ka qenë një vëlla i jashtëzakonshëm, ku për mua ka lënë një mbështetje jashtëzakonisht të madhe. Që moshën në vogëlësisë, unë kam vazhduar të ndjek stërvitin e tij, ndeshjet që ai merrte pjesë, por duke e ndjekur dhe mua më fut dëshira për të vazhduar këtë sport. Por në çdo moment krahas në shtëpi, në vendet e tjera ku ne ishim bashkë, dhe sporti në ato dy orë stërvite që ne bënim ishim për krah njëri tjetrit, sepse në fillimet e tij të stërvitjes vazhdonte, bënte stërvitjen, por mbasi ai të mbaronte, vazhdonte ekipi i volejbollit të vajzave ku merrja pjesë të Teutës, dhe takohenim gjithmonë aty, por ai takim më mungon jashtëzakonisht në këtë periudhë kohore deri tani shumë. Kam qenë në denjë, por kam qenë dhe në vendin e ngjarjes dhe kam qenë vajza parë ku unë ndesha me policët, them policët për herë të parë sepse unë ato nuk quaj policë, ose të rendit ku vetë shteti ka vendosur për të ruajtur këto njerëz, popullin e tij. Sepse në çdo moment, në çdo çast ato kanë qenë të pa specializuar për atë punë, pa profesionalizuar. Dhe them të gjithë gjendjes së rendit ku të ju lutem duhet të vënë dorën në zemër, të jenë në radhë të parë prindër, të jenë në radhë të parë popull i këtij shteti, sepse në qoftë se nuk vendoset drejtësia, na bën ne dëm këto ordinar kriminal, gjithashtu dhe mjekët, ku na bën ne dëm, mund t'i bëjnë dëm dhe shumë njerëzve të tjerë të popullit shqiptar. Kështu që duhet jashtëzakonisht një vrull i madh për të kapur këto kriminal. Sigurisht, jo vetëm në lagje, por në gjithë qytetet, sepse sa hapim televizorin, gjojmë lajme të jashtëzakonshme, por duke të rënë dhe në shpatulla kjo dhimbje, kjo tragjedi është akoma më e frikshme për të lëvizur. Me gjysmën e shpirtit, por me një forcë të dyfisht, sepse forcën e volejbollit, të pasionit të volejbollit të vllajt tim e kam marrë unë përsipër për të nderuar mbiemrin tim dhe mbiemrin e vllajt tim dhe të familjes për ta ngritur sa më lart. Apeli im si nën është që të më gjej paqe, do të gjej paqe atëherë kur të zbardhet e vërteta, unë edhe djali që ma ka mbuluar dheu. E para punës. E dyta punës është unë i bëj apel opinioni publik. I bëj apel shoqërisë shqiptare, nënave shqiptare. Sepse ky rast që më ndodhi mua, në qoftë se këto mjek vazhdojnë të jenë atë punë, të ushtrojnë profesionin, ashtu si që ushtruan tek djali im, në qoftë se këto kriminal ordinar janë të lirë, nesër do jenë në vendin tim. Se këto janë të lirë, të vrasin, të presin,
të tjerë jetë njerëzish. Këto mjek kanë veshur bluzet e parda me pafsinë e tyre. Do vazhdojnë të vrasin dhe të marrin jetë të tjera njerëzish, si djali im. Kështu që ky është apeli që unë i bëj.